Për të thënë, një sekondë se u bën bashk ambasada, Spaku, kryeministri Rama, jo një herë ndajm pak. Një herë varet nga ora në cilën flaset kush është zëdhënësi i momentit. Një herë. Sepse është era e parë që hetohen vendime kolegjiale. Vendime qeverie, vendime parlamenti. Unë jam natyrisht në dakordsi për çdo lloj hetimi, edhe vendimet kolegjiale. Po ka dhe vendime bashkiake, ka dhe vendime qeverie. Dhe në këtë vendim, për cilën hetohet zot Berisha, ndryshimin e destinacionit që është një nga pretendimet ligjore të prokurorisë ka bërë zoti Rama. Dhe fajna e ka Saliu. Vendimin e merr kryeministri aktual, për cilin prokuroria nuk është në gjendje as të artikuloj emrin, por thot kryetari i Këshillit të Territorit të Bashkisë Tiranë. Por zotëria ka marrë emrin me vetë ky njeriu që ju ja thoni kryetar këshilli dhe aty është kryetari bashkisë, autoriteti të cilin duhet ja vini etiketën aty. Po përmendën se nuk është sekret. Por ai ka kryer veprimin. E kanë thirrur në herë si dëshmitar? E kanë thirrur për ta pyetur? Ne kanë veprime ndërmore të cilët prokurorët nderuar apo të panderuar, nëse se këtu mos veprimet, mënyra se trajtuar çeshin akte korruptive të prokurorëve dhe gjykatësve. Gjurmët që ato kanë lënë sistem nuk mund të zhduken. Dhe kur njerëz të pavarur në sistemin e drejtësisë do të i marrin këto letra në bordur, do të vënë re çfarë paraardhësit e tyre kanë bërë, dhe secili prej tyre duhet përballur me të shkuar. Nuk e blen dot askush sado para të ketë i pasur apo shtrenjtë që ta shes. Në këtë çollaku e ke ndjekur këtë çështje, që në Zarafi. Dhe jo vetëm, dhe jo vetëm këtë çështje patjetër, duke qenë se ju besoni se kjo çështje ka edhe derivata apo jo. Po, natyrisht. Cila do të jetë, cila mund të jetë akuza ndaj zotit Berisha ditën e nesërme? Duke qenë se e the, bëhet fjalë për një vendim kolegjial për ka dhënë një gjore vendim kolegjial. Kush ka marrë këtë vendim? E ka marrë qeveria? Me që prokuroria u thot shqiptarve që ky vendim është korruptiv dhe në bazë të këtij vendimi janë përfituar 410 metra të dhëndrit të Berishës zia Marbër Maltez, që është pjesë takuese nga njerëzit e familjes së tij. 410 metra, ëh, pjesë takuese. Pastaj veprimet e tjera, veprime të gjitha me procedurë të ligjshme. Nuk i shef ta 224.000 metra që ka marr. Aty kanë përfituar 10.000 njerëz të tjerë. Se ky është po, akti i vendimit të qeverisë. Po, jo, më ndalimi të momenti, a është përfitusi vetëm, jam Arbër Maltezi? Jo, janë dhjetra dhe mirat e tjere, shqiptarët e tjere, dhe nga vendimit e tjera për të cilat prokuroria pretendon, si që është përdorimi i letrave me vlerë, që janë ende në fuqi. Edhe këtu përfitusi janë mirat e shqiptarë. Tani, nëse të këta mirat e shqiptarë, një qytetar, është edhe i përfitus, vim prapë të dakordësia me prokurorinë, se që nga akt korruptiv, kush ka bërë? Sa ministra janë përfshirë? Sa drejtues që drejtues të institucioneve janë përfshirë? Sa deputete kanë votuar se ky duhet bëhet funksional kur del dhe bëhet ligj? Si ka mundësi që në gjithë akt korruptiv me përfitime të hatashme që mungojnë, se ka i gjithë çuditshme të dokumentat, në një nga aktet si. E ekspertimit që ka bërë prokuria, del një pull atje që është pak e grisur në cep dhe prokuria mendon që kjo grisja është hata juridike fajësie. Ka dhe qëfyre të sejnë atyre. Tani, meri të gjithë njërës që di pretendonë se janë përfshirë këtu dhe kanë bërë aktin korruptisë, nuk e bëndo të një individ e vetëm. Qoftë kjo dhe kryeministër. I pas ka shantazhuar, presionuar, detyruar. Kush ka dalë? Ku janë katër ministrat që përmëndën edhe me emra aty? Asë njëri. Nuk ka shkuar aty si bashkëpuntor i kryeministrit në konsumin e kësaj vepre penale. Nuk ka kështë gjë. Tani, ora prokurorët ndërruar, ne e dim, unë jam kredi bindur që ju kanë marrë sa ambasadore, sa ndërkombëtare, sa kombëtare, sa e i kryeministët e tje, bëjnë i këshu se e duëm ne. Por nuk bëjnë këshu se kredet precedenti rëzikshëm. Zotë Berisha ka fuqi politike dhe publike më tepër se shumë shqiptarë. Po ju keni prova ti, që kanë ndërhyrë këtu ambasadat? Po kanë mezuat e prova që kanë fut, po ata më kanë ndërhyrë, kush nuk kanë ndërhyrë? Po nëse nuk do kishin ndërhyrë ata, si ka mundësi që prokurorët dhe gjykatës të prokurorisë së posaçme dhe të gjykatës së posaçme janë me dosje po aty për të arrestuar dhe nuk arrestohen? Kush ka ndërhyrë për të mos i arrestuar këta? Mirë, dosje duan kohën vetë të shurtimit. Po janë të zbardha të marruar, u ka marruar kohë. E dini u. I kanë qëndisur, e di që ç'ke me të. Askush se bën shtron për atyre këtë gjë. E dinë edhe ata vetë shumë mirë që janë duar lidhur, nuk do bëjnë dot veprime. Pse? Prapa i telefoni prishur ati, ne leni e rata, mos ne... Uro kanë publikuar vetë, dosë. Për një prokuror që shkojti, merte para të banditër, është publika jo. Merte leket vetë të trafikanti. Asi veprim zojnë ata.
dokument zyrtare që ka publikuar unë. Është dosje e drejtësisë së re. Ora, çu s'ka 30 vjet drejtësia është një. Ke bërë vepër penale, shko atje te ka fazë. Ju shkoj re vjetër, se nuk ka si pun kostumi kjo. Po që rita veshim atë vjetrin ta hedhim. Drejtësia ka kod penal, procedure, kushtetut. Mirë, patjetër, po e kemi me të standarde. Çka ka bërë? Çka ka bërë? Kemi edhe kontributin e ndërkombëtarëve. Çka ka kontribut? Strukturë të rëndësishme të drejtësisë. Lejta duhet ndërkombëtarë. Mirë, zoti Çollaku, për te dosjes, për te asaj që do të ndodhi ditën e nesër me komunikimin e SPAK ndaj zotit Dyshë. 224.000 metra të përfituar nga Edi Rama, Ulsi Rama. Dhe 36.000 metra prapë të klubit Partizan ku është Ulsi Rama. Nuk janë në fokusin e prokurisë së posaçme. Se veti ka përfituar, ka ndryshuar, ka marrë 7 vendime qeverie, ka ndryshuar 2 ligje për këtë gjë. Ka ligje me emra të dedikuar si për teatrin, për Butrintin. Çfarë janë këta? Nuk janë vepra penale këto. Standardi. Ne ndjekur këtë çështje? Sigurt të gjitha çështjet. Pse nuk kallzonin në prokurorë? Janë atje janë, i kanë ata më. Nga ata i kanë marrë unë, nga ku i mora? Unë si kam marrë mandatin këto çështje. Pra, është kallzuar këtë çështje. U janë plotë aty brenda në përsëritar të prokurorisë. Nga opozita, nga qytetarët, nga media, nga ndërkombëtarët të gjithë. Është i kanë magazinat plot me dosje. Ndërsa rastin e mosveprimit, ke kryetarin e bashkisë është familjarisht i pandehur. Qindra milion dollar. Zero veprim. Kanë frikë ta pyesin se është koleg. Ç'është kjo? Janë drejtorë të bashkisë, janë dy grupe strukturuar kriminale, zyrtarisht sipas prokurorisë. Kreta të drejtorëve që kanë dy çështje, e incineratorët edhe 52-ja, Eko Tirana, është Ndragheta, është çfarë s'ka aty brenda mos se duhet listë gjatë ti shkruash dhe thua. Janë çështje që po shqyrtohen, po të vetëm i pak. Sa vite? Këto nuk e di unë. Nuk është dalin pension nga pritur i prokurorën e Shqipëria duhet të jetojë lirë, jo të sunduar nga banditët dhe horrat tani. Zotrinj nderuar, keni privilegjet që i meritoni. Bëni punën për cilën keni marrë për sipër, ta bëni. Tani, atje për pemët në tropoje në bukë, për i rrugë, bërët pa bërë, atje kërcasin pranë. A bjem dhe akor që së funda dirigjojmë ne, si? Unë në pozicionin tim dhe ju në pozicionin ne tue. Ne në pozicionin tonë. Ritmin e prokurorisë e SPAK. Nuk bje hiq dhe akor, unë, ju dhe çdo gazetar, pa që përfaqëson interesin publik, është në opozit me çdo lloj institucioni edhe me qeverinë, po, për të ushtruar presion pozitiv, po, që institucionet të kthejnë shërbimin e taksave në drejtësi. Ne bëjmë çdo ditë patjetër. Jo, nuk e bëjmë të gjithë. Nuk e 90% e mendja shprehen e qeverisë si bëkan ama. I këtu jemi ne, u lexoj, i shoh. Hap. Kliko të gjithë webet e mediave, do shohësh se si e shëqërosin qeverinë të gjithë. Tani, moment, mos vono 3 sekonda. Ndaj kjo është histori që diet përmendesh.